Mirë se vini në kanalin tonë Mëso Diçka. Tema e sotme është rënja e flokëve tek meshkujt, shkaqet dhe trajtimet. Rënja e flokëve tek meshkujt është një dukuri shumë e përhapur dhe është vërtetuar që rreth 85% të meshkujve gjatë jetës së tyre preken nga rënja e flokëve, sidomos nga mosha 50 vjeçare. Megjithatë, rënja e flokëve te disa persona fillon që nga mosha 21 vjeç. Kulminacionin e arrin në moshën 28 vjeç. Në qoftë se flokët nuk ju bien nga mosha 28 e sipër, atëherë jeni më pak të rrezikuar nga rënja e flokëve. Shtrohet pyetja, çfarë e shkakton rënjen e flokëve? Ekzistojnë disa mite për këtë dukuri. Të mbash kapelën vazhdimisht shkakton rënjen e flokëve. Ti mbash duart vazhdimisht tek koka duke i prekur flokët shkakton rënjen e tyre. Por të gjitha këto mbeten mite sepse nuk janë vërtetuar shkencëtarisht. Mbase mund të jenë të vërteta tek atletikët apo tek persona që bëjnë shumë ushtrime, të cilët kur mbajnë kapelën dhe djersitë në tepër, rënjët e flokëve nuk marrin ajër dhe për këtë arsye zbehen, dobësohen dhe mund të bien. Kjo mund të jetë e vërtetë. Shkaqe tjera të rënjes së flokëve tek meshkujt mund të jetë larja e shpeshtë e tyre, kreha me krehër jo të duhur apo stilimi i ndryshëm. Megjithatë, këto mbesin për të verifikuar. Të qeni të kujdesshëm ndaj flokut para ndalon dëmtimin e tyre. Por duhet të cekim gjithashtu se një rol të madh në rënjen e flokëve tek meshkujt shkakton androgjenet apo hormonet mashkullore trashëguese. Pra në qovë se brez pas brezi kam pasur rënje të flokëve, atëherë është shumë e kuptueshme që edhe juve do t'ju bijen flokët. Shkaktar tjerë janë mungesa vitamineve, përdorimi i proteinave, steroideve të cilët meshkujt i përdorin gjatë ushtrimeve në fitness, po ashtu pirja e duhanit është një shkak shumë i madh në rënjen e flokut. Në qoftë se ju pini duhan, do të keni rënje të flokëve sigurt. Rënja e flokëve zakonisht faqet tek meshkujt në moshën nga 20 deri në 30 vjeç. Vijon me krijimin e një modeli të veçantë. Pra, një person që në moshë 20 vjeçare ka patur vijën filluese të flokut afër ballit, atëherë kjo do t'i shkon prapa me kalimin e viteve. Në fillim, vijat anësore zgjerohen dhe pastaj vija qëndrore. Pjesa e pasme e flokëve është më e shpesh dhe bien më rrallë. Shkaktar të tjerë të rënjes së flokëve tek meshkuj duhet i cekim disa hormonit të rëndësishme, si që janë gjëndra tiroide, hormoni T3, T4 dhe TSH, janë hormonit që ndikojnë në rënjen e flokëve, prandaj duhet të bëni analizën për gjëndrën tiroide. Arsye tjetër është testosteroni, që është hormon mashkullor, dhe ky niveli i tij nëse nuk është i balancuar mund të çojë në rënje të flokëve. Hormon tjetër është edhe prolaktina, e cila prodhohet në hipofiz, në një qendër të vogël në tru, dhe në qoftë se ajo është në vlerat jo të duhura, pra më e lartë se ç'duhet, atëherë duhet të zbres vlera e saj me tabletat të cilët ua rekomandon mjeku dhe në këtë mënyrë parandalohet rënja e flokëve. Apo në qoftë se deri tani vetëm se ju kanë rënë, për mos ju rënë më tepër duhet të kontrolloheni tek endokrinologu që është specialist për gjëndra dhe hormone. Faktor tjetër shumë i rëndësishëm është stresi. Është vërtetuar se personat që fillojnë t'ju bien flokët, pra meshkujve, në moshë më të re, shkak kryesor mund të jetë stresi i vazhdueshëm që ata kanë. Prandaj merrini gjërat më me qetësi, në mënyrë që mos të keni rënje të flokëve tuaja. Në shkaktar të rënjes së flokëve të meshkujt, bën pjesë edhe sëmundjet e rënda që janë disa tumor në tru që shkaktojnë rënjen e flokëve. Por kjo duhet të vërtetohet me analiza më specifike dhe incizime imagjerike. Si duhet të trajtohet rënja e flokëve? Çdo gjë në mjeksi duhet të trajtohet varësisht shkakut. Pra në qoftë se shkaku është stresi, duhet të largoni stresin në mënyrë që të rregullohet rritja e flokëve tuaja. Në qoftë se shkaktar janë gjëndrat, që i cekën më lart, duhet i rregulloni hormonet tuaja me terapinë adekuate nga mjeku. Në qoftë se shkak janë androgjenët, testosteroni, atëherë duhet të merreni më shumë me sport, me vrap sidomos, e jo të bëni fitness në palestër duke përdorur proteina dhe steroide të cilët ndikojnë negativisht në flokën tuaj.
Në qovë se jeni duhan pirës, mundohuni ta lënë duhanin apo të ralloni atë pirjen e ti, sepse kjo ndikon në rënjën e flokëve. Në qovë se keni problem me mungesën e vitaminave, atëherë ushqeoni më shëndetshëm, mos hani shumë ushqime të shpejta të cilë ju bëjnë dëm, por mundohuni të pini sa më shumë lëngje të freskëta, jo të gazuara, mos përdorni pije energjike, hani ushqim më gjella më shumë, vitamina, pemë, fruta, perime, dhe kjo ndikon që të shtohen vitaminet dhe të forcohet imuniteti juaj në mënyrë që të keni flokë më të shëndosh. Në qoftë se shkaku është trashëgimia, atëherë kuptohet që s'mund të rregulloni sepse është trashëguar brez pas brezi nga paraardhësit tuaj dhe mënyra e vetme e kësaj është që të bëni transplantim të flokëve tuaja në përqendra të ndryshme estetike. Në qoftë se është shkaku stilimi i flokëve tuaj, pra i keni keq përdorur flokët tuaja, mundohuni të bëni më shumë kujdes dhe t'i lini në mënyrë natyrale, edhe të thahen, edhe mos të përdorni gjella të ndryshëm për rregullimin e tyre. Për më shumë video të tilla, ju lutem ndiqni kanalin ton Sodiçka. Ju faleminderit.